Burri thyen 273 arra me ballë, synon rekordin botëror të rivalit. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Një artist luftarak nga India riktheu një rekord botëror Guinness nga rivali i tij i vjetër duke thyer 273 arra me ballin e tij në një minutë. Naven Kumar, 27 vjeç, përdori ballin e tij për të thyer arrat e zakonshme të papërpunuara, duke thyer rekordin prej 254, të vendosur nga rekordi serial Muhammad Rashid në 2017. Rashid për herë të parë mbajti rekordin me 150 arra në 2014 dhe theu rekordin e tij me 181 në 2016. Ndërsa Kumar theu rekordin në 2017 duke thyer 217 arra. Të dy burrat shkuan ball për ball në një sfidë të rekordeve botërore Guinness në një speciale televizive italiane më vonë po atë vit, ku Kumar theu 239 arra dhe Rashid duke rikthyer rekordin me 254. Rashid tha se ai u stërvit me prabhakar Reddy, një rekord botëror serial me disa nga titujt e tij gërë në kategoritë e arteve marciale.